Ok, përshëndetje miqtë dhe mirë se erdhët sërish në këtë emision të Mjedisi Spital, Mjedisi TV. Atëherë sot jemi në le të themi vazhdimsi të emisionit të djeshëm, i cili evidenton dhe shpikat çështjen ndoshta më e rëndësishme të momentit, e cila është ajo e tetë të lindrues që pritet të vijë në Shqipëri. Në fakt kemi lajme të reja për sa i përket kësaj këtij informacioni, pritet pra kemi marrë informata që pra Ania është nisur dhe kemi marrë disa imazhe të cilat po i shfaq këtu poshtë nesh. Pra kemi Anien e cila e mbarkon në këtë rast tecin lëndrues dhe kemi disa informacione aktualisht pra kemi informacionin që kjo Anie është pozicionuar diku në Sri Lanka dhe është në drejtim duke ardhur për në Shqipëri. Kështu që pa humbur kohë, unë jam aktualisht këtu me ambientalistin Lavdo Shperuni, si ishim dhe dje së bashku dhe dua të komentojmë së bashku këtë çështje të ndodhi dhe gjithashtu të presim komente dhe pyetje nga publiku. Pra Lavdo, si e gjikon këtë situatë, çfarë të reja, si mund ta konsiderojmë këtë të reja, pra që tani është nisur për në Shqipëri. Është nisur. Pra, është një lajm që po e japim ne si një media sociale. Nuk e kanë dhënë media tradicionale, nuk e ka dhënë vetë kryeministri bashkë me ministren e infrastrukturës dhe energjisë dje. Përkundrazi vazhduan me propagandën intensive të shoqërosur që do vinë dy anije, në fakt janë anije, ato janë dy tece të vendosur në një platformë, po imazhi i anijes është gjithmonë pozitiv, do vinë këto dy anije që do prodhojnë dhe energji. Dhe kjo energjia me çfarë të prodhohet sipas tyre në mendjen e tyre duan të lënë përshtypjen që kjo nuk do të ndjekë asgjë, thjesht do prodhoj energji sikur do prodhoj energji me ajër. Pra është një lloj propagande dhe mbrapa ka dy gjëra, ose është dashakese për vlorën, ose është një papërcaktësi totale. Ndërkohë mund të jetë edhe një korrupsion intensiv, po për këtë të dytën akoma nuk mund të themi se në çfarë mase është ky korrupsion, po duken ka element që është korruptive. Okay. Ndoshta do përmendim në detaj. Ajo që duhet të them që në fillim është dua ta theksoj fort. Qeveria e ka dhënë vlorën. E ka dhënë vlorën, problemi vetëm është nëse vlonjatët do ta japin dhe ata vlorën apo jo. Pra do ta falin vlorën pushtetit në naftës dhe kompanive shumë komshe të naftës që nuk ka nevojë të vinë me tanke, ato vinë me pushtim në përmjet të ndotjes që krijon vetë kjo lloj industrie. Industria e naftës e cila është maramëndëse nga pikpamja e fitimeve që ato realizojnë në vëndet ndryshme dhe janë qepur vlorës në këta pikpamje që unë i mshoj ides, a do t'a japim vlonjatët vlorën apo jo. Dhe më lejo t'i bëj dhe një koment pak më gjatë për këtë që nuk ka lidhje vetëm me tecin. Pra, teci është pushtu si parë, dhe më mjeti i parë i pushtimit të gjirit vlorës. Pra, rësye se kjo kompani ka një piksunim shumë të madhë. Ajo do që të ndërtoj tecet të tjera aty në vlorë, pra t'i ndryshoja dënën vlorës, pra vlorët mos jetë në turistike, vlorët jetë në pushtetin e naftës. Të ndërtoj tecet të tjera dhe të ndërtoj madje edhe një super terminal gazi që do furnizojnë gjithë Ballkanin me energji e kështu me radhë, ku çdo një minutë në pyllin e Sodës të kalojnë trajlera atyre. E them me një lloj inati këtë gjë për arsye se po përpiqet kryeministri në mënyrë e të trajtimit të kësaj gjëje që të bëj bashkëfajtor edhe vlonjatët në këtë kauz. Unë mendoj që sot nesër njerëzit duhet të harxojnë pak nga koha e tyre e pushimeve dhe të merren me këtë çështje. Pra duhet të fillojnë okay. Menjëherë protestat në Vlorë kështu me radhë në mënyrë që të ndalohet që ajo anije që është sot në Sri Lanka o të kthehet në Bangladesh, pra, o të ri aty ku është. Më lejoni vetëm këtë gjë, më lejoni një moment pra t'ia që t'ia bëjmë sa më vizive njerëzve në që puna ndjekin. Pra le ta kalojmë pa këtu. Okej, okay, nuk e di a shiheni ekranin po. Pra aktualisht kjo është harta live. Pra këtu jemi për sa i përket
pozicionit aktualisht të anijes transportuese që quhet Hua Jing Long, pra nuk e di se si ta shqiptoj tamam, por kjo është praktikisht ja ku është Sri Lanka dhe pra e, ania pritet të përkojë këtë këtë Okean Indian për të kaluar kanalin e Suezit me siguri. Eksakt. Dhe të vi deri në Shqipëri pra që jemi këtej. Pra e gjithë çështja është, konkretisht si sa kohë do doj kjo për të arritur deri në destinacion, pra për të arritur deri tek ne këtu në Shqipëri, sa kohë kemi në dispozicion pra, dhe çfarë mund të bëjmë konkretisht? Pra ju thoni që çdo person duhet të angazhohet dhe të bëjë diçka ndërkohë gjatë këtyre ditëve të pushimit. Pra çfarë konkretisht mund të bëjmë dhe dhe cilat janë hapat në vijim? Po, ajo që duhet bërë urgjent është dhe unë mendoj që ka filluar, janë disa njerëz që po organizohen, unë do t'i bashkohem atyre, unë jam aktivist midisor dhe nuk jam as gazetar as ekspert, pavarësisht se kam një certifikat eksperti për mjedisin, por është koha e aktivizmit. Dhe gjë e parë që duhet bërë është që ti kërkohet ministres së mjedisit, ti kërkohet zyrtarisht pa një grup nga Vlora duhet shkojë të takoj ministrin e mjedisit dhe ti thot ku është vlerësimi i ndikimit në mjedis që duhet na informonin ne ta shofim të marrim pjesë në diskutime lidhur me këtë vlerësim të ndikimit në mjedis. Nuk ka një gjë të tillë. Edhe ajo mund të jenë bërë ca letra të jenë futur diku, por natyrisht është jashtë ligjit, për arsye se ligji kërkon, nuk ka ndodhur. Duhet që në koncept herës, pra që kur konceptohet si ide, duhet informohet publiku. Nuk është informuar publiku dhe për këtë është përgjegjësia e ministrit së mjedisit, e cila sot, nëse se nuk ka lëshuar, sot a nesër ajo do lëshoj deklaratën mjedisore për këtë super ndotës, i cili si pas konventës së Arusit e ka domosdoshmëri pjesëmarrjen e publikut në vlerësimin e ndikimit mjedis dhe social të gjendjes. Për faktin se nëse kjo shkelet, nuk mundet të jetë i pranuar ai tetë këtu, edhe si kur tjetë më efektivi në botë nga pikpame ekonomike. Mm-hmm. Është një kusht, është një ligj ndërkombëtar dhe është një ligj shqiptar i qartë si drita e diellit. Pra, duhet këtë pjesëmarrje të publikut në vendimarrje, do më thënë duhet këtë një diskutim intensiv në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Nëse ky tetë duhet të vendoset në triport, apo jo. Kjo ka munguar dhe kjo është aja, gjë më e rëndësishme dhe kjo duhet kërkuar me urgjencë. Pra është një drejtë e kërkuar pra në kontekstin e çështjes së emergjencës, është një falsitet i madh. Çështja e emergjencës është njësoj si për inceneratorë, është e njëjta skem gati, e njëjta skem si me inceneratorët. Pra sepse kjo në fakt është një nga pikat që unë shoh personalisht në për komente dhe në bashkëbisedim me njerëz të tjerë. Pra argumenti kryesor që përdoret edhe nga qeveria dhe si duket blehet nga disa njerëz është pjesa e emergjencës. Pra emergjencës globale, që në fakt ka një emergjencë globale për sa i përket energjisë. Por çështja është çfarë alternativash kemi ne konkretisht për ta, le të themi, për ta anashkaluar këtë problem? Pra un po bëj, le të themi, po bëj rolin e një personi që nuk di dhe nuk merr vesh nga asnjë nga këto lloj gjërash dhe thjesht e shef nga të gjitha lajmet, nga këndvështrimi të gjitha lajmeve globale. Pra këndvështrimi nga të gjitha lajmet që shihet sa ndaj këtij është që kemi një krizë energjetike, nuk marrim dot, s'kemi nga të marrim energjinë. Dhe kjo duket si alternativa më e mirë, që në fakt është alternativa më katastrofike, sepse përsa i përket ndikimit të tmerrshëm që bën në ambient. Kështu që çfarë, cilat janë alternativat në këtë rast për të mbuluar deficitin që kemi gjatë këtij sezoni, dhe si mund të le të themi vazhdojmë përpara me një rrugë më të mirë edhe në përgjatë vitit që vijon. Okay, pyetja është e drejtë, sigurisht. Duhet të sqarojmë një gjë, që Shqipëria është përballur me krizë energjetike në mënyrë të vazhdueshme. Po, sot
Elementi i parë i zgjidhjes krizës është ajo që mungon. Thirrja nga ana e qeverisë drejtuar qytetarëve të vendit të kursejnë maksimalisht energjinë. Dhe jo maksimalisht, madje si njësoj si kryeministrat e tjerë që thonë në mënyrë edhe metaforike, përmendëm çik edhe randa e kaluar kryeministri i Gjermanisë, i Spanjës, gjithë kryeministrat bëjnë thirrje qytetarëve që të kursejnë energji. Dhe mënyrat e kursimit janë pafund, kreativiteti i vetë njerëzve është i pafund, por mungon një vullnet i tillë. Vullneti është të bëjmë një deal me një kompani nafte, pavarësisht se çfarë efekti ka, çfarë ndotje ka, çfarë efekti negativ ekonomik ka, nga efekti negativ social ka, miliona lekë që do shpenzohen nga taksa paguese si shqiptar për t'ia dhënë një kompani nafte në formë qiraje, siç kemi dëgjuar që qiraja shkon gati 100.000 euro në ditë që do t'i jepen kësaj kompanisë naftës. Një, e dyta, ajo që kemi trajtuar edhe herë tjetër, që energjia fotovoltaike është një energji jo vetëm e ardhshme, është energjia që zgjidh problemin sot, sidomos për vendet si Shqipëria me kaq shumë diell. Okay. Edhe pse nuk është bërë në të kaluarën se duhet ishin marrë masa dhe ne sipas planeve të strategjisë që nuk zbatohen asnjëherë nga qeveria, po. Ne sot duhet kishim 450 megawatt të instaluara energji diellore, nuk ka ndodhur kjo gjë. Kjo është shumë kurioze në fakt. Pse nuk ka ndodhur kjo gjë? Pra... Nuk, të lutem, okay. Nuk kemi kohë për të bërë analiza për të kaluar. Ne mund të themi që edhe sot, pavarësisht se s'ka ndodhur, nëse ka një vullnet mirë, edhe del kryeministri para publikut shqiptar e thotë, shiko, kemi këtë çështje, ne mendojmë ta zgjidhim kështu, pra që ato lekë që duhet me ja dhënë kompanisë naftës, nuk janë pak, janë rreth 50 milion euro, që duhet jepen kësaj kompanie, t'ja japi... Pra absolutisht, po, t'i api si përmarësve të vegjil të mesëm edhe qytetarëve të zakonshëm të instalojnë ato ku donë për çatit e shtëpive tyre dhe kjo do t'ishte një loj aksioni që edhe për një muaj do t'jepte efekt maramëndës. Nëse ka një vullnet të tillë, po nuk ekziston një vullnet të tillë. Ka një loj... Pra nga ana praktike, është e mundur diçka e tillë të realizohet? Është e mundur, atëherë, nëse ju keni një shtëpi... nëse ju keni një shtëpi, po. Edhe merrni një donacion, pra një pjesë të këtij fondi që do t'i jepet kompanisë naftës, ju jepet juve si qytetar dhe keni një çati ku mund të instalohet fare ose një tarasë ku mund të instalohet panelet fotovoltaike, juve ju duhen 2 ditë për ta instaluar atë. Ju duhen 2 ditë, pra do ju japi shteti për shembull ta zëm 1000 euro, dhe nëse ndodh kjo me 1000 euro, i bie ti japi 73.000 familjeve nga 1000 euro. Që afërsisht kjo është kosta që vlerësohet që do të marrë kompania e naftës, ti japi ty si qytetar, apo biznesi që ke ti, ti mund të shtosh nga vetja jote, edhe 1.000 apo 2.000 të tjera, dhe të shumë fishosh energjinë që do gjenerohet nga ky tec i tmerrshëm, ndotës i tmerrshëm që shkatron jetën e qytetin e Vlorës. E qartë, e qartë. Okej, pra... Tani, konkretisht, sa nga parashikimet, ose ndoshta nuk ka parashikime në fakt, po për sa ko pritet konkretisht të ketë arritur në Shqipëri, dhe në momenti që ka arritur në Shqipëri, pra teci lundrues, qëfar, le të temi Inderuar moderator, ne sot jemi gjithashtu në një lloj emergjence si shoqëri shqiptare. Sakt. Pra jemi para një situate, e shfrytzuar diabolikisht nga autoritetet, pikërisht në periudhën e gushtit ku njerëzit nuk kanë energjinë e mjaftueshme për të marrë këtë dhe janë në një periudhë relaksi, po ndodh kjo gjë. Dhe duhet një reagim i menjëhershëm për këtë gjë, në kuptimin papritur çdo ditë se ku do jetë, ne do ta ndjekim edhe ju besoj si media do ta ndiqni se ku ndodhet aktualisht teci i famshëm, lundrues, i rimorkuar. Situatën ku jemi. Po kjo është thjesht një element që mund të na bëjë më eficient, po reagimi duhet të jetë i menjëhershëm. Domethënë sot në çdo moment, në çdo orë, çdo qytetar, sidomos çdo vlonja duhet të reagojë për këtë gjë, edhe mënyrat rekreative, jo rekreative, kreative, do të thoshë se nuk kemi për periudhë rekreacioni në këtë moment, nga qytetarët është e pafundme dhe unë besoj ke qytetarët në këtë gjë. Okay. Dhe besoj edhe ke qeveria që nëse do të konstatoj vërtet
gjithë elementet pozitiv që kam kundërshtimi dhe ndalimi i ardhjes së këtij teci, kjo mund të ndodhi dhe do ndodhi patjetër për arsye se siç e përmenda, nëse lejohet që ai tec të vi këtu, Vlora duhet presi në ngjyra të tjera në kuptimin e shkatrimit total të asaj që është ndërtuar për këto 30 vjet. Në mënyrë të Sa. natyrshme, Vlora ka marrë atë që i meriton. Është ADN e turizmit është në thelbin e saj dhe ajo pikërisht po jeton mbi bazën e kësaj dhe po zhvillohet mbi bazën e kësaj lloj ADN-ja. Kam përshtypjen që një pjesë e mirë njerëzve nuk e kuptojnë se çfarë dëmi ambiental dhe edhe nga aspekti turistik do bëhet. Sepse ka shumë veta që thonë ekonomia, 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 pra përdorin gjatë gjithë kohës këtë fjalë kyçe. Por kam përshtypjen që njerëzit nuk e kuptojnë se çfarë dëmi do ketë ekonomia specifikisht, duke qenë se ky është argumenti kryesor, pra për sa i përket dëmit që do bëhet nga ana turistike, pa llogaritur dëmin ambiental që pritet të jetë jashtëzakonshëm. Po nuk e di, dhe më thënë, në fakt blenjatët kanë pak të drejtë, se ata në historinë e jetës tyre, këto brezat e tanishëm ku industria e naftës ka qenë në gjithë botën, edhe naturisht edhe shkaktare dhe çështjet e ndryshimit klimatike intensive, në territorin e Vlorës nuk ka pasur industri të tilla, ndotëse, fatkeqësi të tjera që kanë vuajtur popujt të tjerë në këtë drejtim. Edhe populli evropian që e vuajnë këtë ndotjen, ka studime tashmë shkencore për këtë ndotje që ka djegje naftës, emetimet që ka ajo. Në një emision tjetër do ta marrim më me detaje, Ndoshta po po, duhet ju duhet të duhet mund t'ju them që kemi informacione mjaftueshëm, ne kemi një vlerësim të ndikimit në mjedis të këtij teci, doja të të pyesja, bër po. po, të bër jo këtu, në Shqipëri duhet bër tjetri, në kushtet e Shqipërisë, pra si afekton gjirën e Vlorës. Ne kemi atë që është bërë vlerësimin ndikimit në mjedis në Bangladesh, kur është instaluar në vitin 1997, dhe ku thuat që edhe standardet që e standardet e Bankës Botërore që thuat që presupozohet që i mbulon ky lloj teci, as ato nuk i mbulon dot i tejkalon normat e emetimeve edhe të standardet e Bankës Botërore. Ndërkohë kur ne nuk do t'i përmendim më, do t'i fshijmë nga agjenda që standardet e Bankës Botërore. Ne duhet operojmë në mënyrë automatike, sidomos mbas hapjes së negociatave me standardet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është sinata me ditën, ky tetës me këto standarde. Por edhe standardet evropiane duhet kemi parasysh, edhe standardet evropiane nuk është se nuk ndosin, po ndotja e tyre është më e vogël, pra efekti në shëndet në mjedis është pak më i vogël se sa ndotja në standardet të tjera. Kjo është ndryshimi. Por çdo lloj ndotje në atë të themi ambient shumë sensitiv që është gjiri Vlorës, dhe në atë ekosistem impakti është shumë herë më i madh se në një zonë tjetër të largët nga zona e banuar Pikërisht. apo nga ekosistemi i larmishëm dhe i pasur që është në pikërisht në Vlorë. Dhe këtu vjen një pyetje tjetër normale. Edhe pse është ekziston përgjigja nga autoritetet, pse në Vlorë? Nëse duhet një për Kjo emergjencë, një ishte ka vendet. pyetja, eksaktësisht pyetja që kisha tani në mendje, ndërsa po flisnit. Po mirë, Pse unë e në kapa Vlorë? pyetjen tuaj, ja, okay. Pra, sipas qeverisë autoriteti, domethënë thotë që në Vlorë për arsye se aty ekzistojnë ca shtylla që lidhen me nën stacionin për transmetuar energjinë elektrike që do prodhohet nga këtu, nëpërmjet atyre shtyllave që janë ngritur në pranë tecit të Vlorës, të përdoren për pra thjesht që kompania të kursej ca lek më shumë. Se e ka bler atë tecë në Bangladesh me 15 milion euro, këto nuk janë shifra që i sajoju në, do Pra, publikohen ose këto janë janë publikuar. njoftime konkrete që kanë dalë publikisht. Absolutisht po, dhe e ka bler 15 milion dhe këtu do të marri, për 2 vjetë bërë një logarin vetë, 100.000 euro në ditë se sa euro do të marri kompania këtu. E Diku ka bler 15 milion në lexova që ishte Bangladesh. diku te 45 milion dollar, në mos gaboj. Është edhe më shumë, po të llogarisim që qiraja ditore është 94.000 euro. Duhet llogaritur se jemi dhe live, mos bëjmë një gabim në llogaritë dhe pastaj këto
miqë tanë që na bëjnë postimin në Facebook mund të merren pak më shumë me këtë gjë. Ndërkohë kur jemi në një situatë alarmante, është alarmante, jo se do vi ai teci këtu dhe sa të vi teci këtu do bëhet nami. Ai teci mund të do edhe ndoshta pushuesit të vit mund të gëzojnë ato ditë pushime, për arsye se nuk do vi dot në punë më njëherë, do dhe ai kone vet, ndërkohë ne do paguajmë 100.000 euro në ditë teci që ka ardhur aty, se sa do bëhet instalimi, rregullimi e tjera e tjera, gjëra që s'janë bërë, letra që do bëhen mbrapa që duheshin bërë më përpara, që ka raste të tilla edhe konkretisht për këtë tecë, ka letra që s'janë bërë dhe që do duan t'i bëjnë në kohën e dur, siç puna e inceneratorit që i kanë bërë me vonesë ca letra, por që kur vi puna në gjykatë, kanë përshtypjen që Konventa e Aarhus i jep të drejtën publikut që ta kalojnë në gjykatë këtë çështje. Nuk është një çështje tjetër që publiku s'ka ç'të bëjë më. E qartë. Qeveritë perëndimore që kanë marrë iniciativën për Konventin e Aarhus, që e ka firmosur dhe Shqipëria në 2001-in, kanë kuptuar që pa pjesëmarrjen e publikut, qeveritë janë të shantazhueshme, të korruptueshme dhe i kanë lënë një dritare qytetarëve që nëse nuk funksionon mekanizmi 1 dhe 2 që janë informimi i publikut dhe pjesëmarrja e publikut në vendimarrje, atëherë qytetarët kanë të drejtë të shkojnë në gjykatë dhe kjo çështje do të shkojë në gjykatë, por shkojnë në gjykatë nuk e ka përgjend dot as zonja Kumbaro, as zonja Balluku, as zoti Rama, situatën kaq kollaj për këtë çështje, se nuk është një çështje në një fshat vogël aty që ka ndodhur diçka, por është një çështje kombëtare, për arsye se xhiri i Vlorës jo vetëm që është territor, edhe është një lloj pushtimi dhe ky siç e thash, madje unë i bëj thirrje qytetarëve të Vlorës se kenë kujdes se në heshtje Petrolifera, kompania italiane që ajo tashmë ka pushtuar për 99 vjet territorin e saj, kërkon ta zgjerojë territorin, mund të çojë prej në pyllit sodës, prej pyllit sodës do jetë domosdoshme nëse bëhet terminali gazit aty, se nuk mundet një pyll pishesh të bashkëjetohet me një super terminal gazi që mendohet të bëhet aty. Dhe ky është pushtimi, ky është pushtimi dhe prandaj unë që në fillim E të prishme. debatit thashë, a do japi vlonjatët Vlorën, do japi Vlora Vlorën, Kjo është apo pyetja. Kjo është kjo është pyetja. pyetja? Ne kam përshtypjen përgjegjësia jonë individuale së pari është që të formojmë një imazh sa më të qartë në mendjen tonë të asaj çfarë pritet ndodh, sepse duke formuar imazhin në mendjen tonë mund ta paraprim, le të themi, katastrofën përpara se të ndodhi. Kështu që mendoj duke përveç se nëse ke diçka të fundit për të shtuar e vdosh, mendoj që ta mbyllim live-in e sotëm, duke qenë se nuk po shoh as pyetje, kë shoh disa komente por jo pyetje dhe ti lejmë hapësirë live-it të nesërm për të ridiskutuar të reja që mund të kemi dhe çfarë ndoshta zgjidhjesh të reja gjithashtu mund të kemi. Ok, unë si fjalë të fundit do t'i bëja një thirrje bashk patriotëve të mi vlonjat Po. që të zgjohen nga një lloj letargjie që i ka zënë kohët e fundit Po. dhe të harrojnë për momentin partinë, qoftë partinë që është në qeveri, qoftë opozitë, se edhe opozita ja ka futë gjumit. Të dy qytetarët nuk janë aty për sot e për nesër, as për partinë, për votat e njërës apo tjetër sot a nesër. Këtu bëhet fjalë për një çështje që afekton jetën e brezave të arshëm gjithashtu, jo vetëm të brezit aktual. Dhe përgjegjësia e çdo vlonjati në këtë rast është përgjegjësi për pasardhësit e tyre. Kjo është esenciale dhe kjo mund të zgjidhet sot. Nëse e lëm për nesër ose për në shtator, do t'jetë vonë. Kjo zgjidhet sot dhe Sakt. duhet zgjidhur në mënyrë të domosdoshme, në të domosdoshme pa tjetër, dhe shpresoj që qeveria të mos lejoj të agravohet situata dhe të kemi një zgjidhje në kushte më të vështira në një periudhë tjetër. Sakt. Sakt. Okej. Atëherë kemi edhe një pyetje të fundit, në fakt nuk e di a duhet ta përmendim, ta trajtojmë apo ta mbyllim për sot. Lavdosh si e gjykon, mund të përgjigjesh një pyetje? Po Para, patjetër. okay. Atëherë pra,
Së është pyetje nga Olsi Koreta, thotë në shprehjen e interesit të kesh kërkohet që tetë lëndrues duhet të përdor karburant të lëngshëm si gaz oil, LFO, ashtu edhe mazut solar, HFO. Si mendoni përse është pranuar kjo zgjidhje vetëm me mazut, kur vende edhe si Bangladeshi po mendojnë të përdorin vetëm teknologji me gaz? Dhe nafta do të bëhet do vendoset çmimi këtu mbi bazën e një ankandi që do bëhet brenda territorit, pra naftën e ka Shqipëria. Dhe ky është një problem tjetër, pra kjo naftë që ka Shqipëria, ha, që do e përdori për tecin kjo, ka një treg për atë në kohën e sotme. Pra, Shqipëria nuk ka infrastrukturë të vetën, ha, për ta përpunuar naftën edhe të ketë teca që punoj me naftë lehtë kështu me radhë. Nuk ekziston kjo rafineria që u shkatrua dhe ajo. Pra, Shqipëria në mënyrë të vetëvetishme, të natyrshme, po shkon drejt një vendi që 100% e energjisë të jetë rinovueshme. Dhe kjo duhet të jetë një atraksion i qeverisë që duhet ta mbajë me forcë këtë moment. Pra, vendi i parë në Europë, edhe për këtë mund të marrë dhe subvencione nga Bashkimi Evropian, me 100% e energji të rinovueshme, që do të thotë që emetimet të CO2-shit plotëson kushtin global të ruajtjes ndaj impaktit negativ të ndryshimeve klimatike që po ndodhin çdo ditë, dhe Shqipëria është balë lart në këtë drejtim. Dhe nga ana tjetër ambienti i vendit është shumë i pastër, shumë atraktiv. Kush mendon se do vinë turist më në Vlorë vitin tjetër kur aty është instaluar një tet që djeg naftë bruto? Pra, ajo që thotë Olsi është që është vendosur që ndigjet naftë bruto, jo për t'i bërë keq vlonjatëve, po atë ka. Ajo është gjendja që ka, nuk ka produkt tjetër. Nëse ndryshe do duhet naftën që importon për makinat, ta përdori për tecë vokalloj, domethënë është një, domethënë me një fjalë kjo është një çmenduri kjo që po ndodh. Është një çmenduri dhe zgjidhjet janë të hapura, alternativat janë të shumta. Okay. Thjesht duhet një vullnet nga ana e qeverisë, po drejtohem ndryshe tani, pa. Jo siç po i drejtohem vlonjatëve, po qeverisë që duhet të bëjë një reflektim të shpejtë për këtë dhe të heqë dorë nga kjo çështje. Natyrisht ajo mund të ketë gëlltit në lulk çorb, siç thot populli në këtë drejtim, po përsëri është e mundur. Është e mundur sa ko nuk është ekzekutuar përfundimisht kjo marrëveshje e bërë në mënyrë të fshehtë, nga e fshehtë nga publiku, po them se brenda autoritetit ministrit aty, po kuptohet punonjësit e ministrisë janë ata që janë, dhe më thënë janë një farë mënyrë kokullur në këtë situatë, kjo ka arë situata e tjilë, është, po nuk duham të bëjmë interpretime politike në këtë rast. Problemi është që qeveria ka një shansë të reflektoj për të mirë në misionit të saj, për të siguruar një të ardhme të mirë për qytetarët e vendit dhe për brezët e ardhshëm. Nuk është çështje momenti, është çështje të themi, nuk e di, exchange-i për një gjë, një çështje që ka efekt një kohë shumë të shkurtër. Kjo është me efekt jashtëzakonisht të gjatë, me dekada të tëra, është efekti i kësaj si përmarrje. Dhe sot, në këtë periudhë, në këtë ditë gushti, është periudha për të dhënë zgjidhje. Prandaj edhe ne sot ditë diele po bëjmë këtë diskutim bashkë, se mund të ishim diku tjetër sot. Faleminderit për ftesën. Faleminderit Lavdosh, faleminderit komentuesve Olsit, Blerta, Uthari Pikal, Elona, Boci, Artes. Faleminderit që ishit, faleminderit për komentet. Komentet tuaja ndër veprimet tuaja ndihmojnë dhe algoritmin, ndihmojnë edhe që kjo video dhe ky live të shfaqet më shumë njerëzve. Kështu që ju falenderojmë për ndërveprimin. Dhe së bashku shihemi nesër në diskutimin e radhës. Mirupafshim.